23 rinjë dedikim nga Adheu për borën. Pak ditë më parë është zbuluar një foto e borës me Adheun donë se të dy zgjedhin të mos reagojnë. Adheu ka publikuar një shprehje në anglisht ku shkruhet: "Je një lloj si bora, e bukur por e ftohtë." Donë se i fletë për reshjet e borës, në fakt rjeti e ka marrë si një dedikim kundrejt borës. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Borë për borë, Adheu bën lëmsh dynjan.